Muaji tetor do të hyjë me mod tipik vjeshtë me rreshje të shumta dhe rënje të ndjeshme temperaturash. Meteorologja Tanja Porja tha se në veri pritet që temperaturat të zbresin deri në 0 gradë, ndërsa do të ketë rreshje dëbore në zonat malore. Sipas saj e njëjtja dhe premtja do të jenë ditë me rreshje shiu dhe dëbore, ndërsa e shtuna do të sjellë një përmirësim të përkohshëm të motit. Të dielën dhe të hënën rreshjet do të kthehen sërish. Gjatë tetorit nuk do të kemi çdo ditë rreshje, por pritet të jenë të konsiderueshme dhe të shpërndara në disa ditë të muajit, theksoi Porja. Tetori, sipas parashikimit, pritet të jetë më i lagësht dhe me temperatura më të ulta se ditët e fundit të shtatorit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.